Prej të hënës deri të ejtën, shpenzo më pak e fito më shumë. Qumësht Milkos 1 litër 57 cent. Ajvari djekës 720 gram 99 cent. Ajvari ëmbël 680 gram 99 cent. Lëng portokalli 1.5 litra 39 cent. Pije gazuar Bibita Kola 1.4 litra 39 cent. Shampon Shauma 400 ml 1 euro e 49 cent. Trener ka të poshtë me përfëmi 2 euro e 75 cent. Got për çaj dhe kafe një copë 49 cent. E, tash, qitja lopsin. Super Lir me Super Viva.